Dashur shikues, si që dhe e ceka pak më parë, këtë fundjavë po e fillojmë me një bisedë në studio, me një artiste me plot kuptimin e fjalës, të cilën e dim që ka shumë obligime, po sot i kemi ndarë pak kohë për të ndarë shumë çka nga jeta, karriera e saj e përditshme. Bashkë me mua në studio sot, Lindita Hakaj. Mirë se erdhe, shumë kënaqësi e dashur. Mirë se u gjeta, faleminderit shumë për ftesën. Ne të falenderojmë për kohën, si po ecin këto ditë për juve, me angazhime shumë ta. Po, tash fundi i vitit ka shumë angazhime, përveç punës normal, kemi edhe punë me fëmijët, punën time ku jam shkollën Prenk Jakova, obligime, angazhimet shumë ta po pja dalim. Sa ju përmbush kjo puna me fëmijët, kur ishte një të themi ndoshta talentët e rinj sot, ata që e kanë pasion e profesion muzikën? Jam shumë e lumtur që gjithherë mundohem të jem një pik në formimin e atyre fëmijëve, domethënë prej bazës, sepse shkolla e mesme gjithherë është baza e atyre që formohen për në të ardhmen. Dhe për këto 22 vite kam arrit që të njihem shumë mirë me punën, sepse kur e sheh suksesin e nxënësve tu në përbot, normal që është një pjesë e punës tënde, edhe ndihesh mirë, unë ndihem shumë mirë. Për më shumë se dy dekada, shumë gjenerata, shumë artistë të suksesshëm, po besoj. Artistë suksesshëm në drejtimin profesional. Gjithherë flas për muzikën klasike edhe për dhënien e asaj që unë kam marrë prej dikur dhe gjithherë jam mundu atë me plasu të nxënësit e mi. Jam shumë e lumtur edhe uroj që edhe gjenerata tjera ta kanë atë fat të atyre gjeneratave që sot janë yje në përbot. Çka është një këshill që gjithmonë po besoj që i përcjell sot gjithë ata që janë në përbot, i kujtojnë ndoshta fjalët e lindës kur janë për ato majet e suksesit? Shumë herë orën e mësimit nuk e kemi pas vetëm orën e mësimit, por kemi pas edhe dialog për jetën, se çka ka me i prit, se si duhet me u gjindë në përvendet ku nuk janë vetëm shqiptarë, por janë edhe nacionalitetet tjera. Fatmirësisht, edukimi familjar, mandej ajo në shkollë, ka bo që fëmijët sot t'jenë në pjedestalet botnore, por me mentalitetin dhe me atë që vinë prej një vendit që jemi qenë dalën pas luftës, por të pjekun fizikisht, emocionalisht, edhe në secilën mënyrë e tregojnë vetë vetën që janë prej Kosovës, asnjëherë nuk harrojnë. I përcjell po besoj gjithmonë me shumë krenari dhe kujdes, sa herë që e ke rastin. Faleminderit për gjithë atyre nxënësve se janë numër të shumtë, domethënë që sot kanë kontrata në për teatrot njoftën e të botës, që nuk më harrojnë asnjëherë. Gjithherë kur kanë koncerte ose paraqitje skenike të rëndësishme, paktën një SMS e dërgojnë ose të bojnë ftesë, edhe mu si profesoresh e tyre gjithherë më bojnë mundi mirë, sepse nuk e harrojnë punën që e kemi bërë për vitet tona bashkë. Tregua që një orë juaja ka pas shumë të bëjë edhe me pjesën e jetës në përgjithësi, po si mundohet ndoshta profesoresha që tjetë dhe ta kryoj atë raportin me nxënësit, të marrë parasysh që janë në një moshë më madhore, kuptojnë e dinë se çka dojnë nga jeta e tyre. Faktikisht, shkolla e mesme janë në fazën e pubertetit dhe gjithherë duhet me pas kujdes, domethënë qasja e profesorit ndaj atyre nxënësve, sepse janë me një fazë që e kemi kalu edhe na. Po në periudhën tonë e kemi pas një tjetër tretman si nxënës. Unë gjithherë jam mundu fatmirësisht nga prifati që gjithherë kam punë me një nxënës. Nuk i kam grupore, po i kemi individual. Edhe ndoshta ajo qasja personale me një nxënës e ka vlerën shumë më të madhe se sa kur flet për grupin. Sepse ti flet për personin individ edhe për personalitetin e ti fix. Gjithherë mundohem ndoshta me qenë raport profesor-nxënës, por në aspektin shoqnor. Sepse sot edhe fëmin tënd nuk mundesh me eduku, në qoftë se nuk e ki qasjen e bisedës ma shumë se sa qasjen autoritative. Asnjëherë nuk komajt autoritet në atë drejtimin unë profesor. Jo, mas pari kemi qenë shok, sepse jemi thash, gjithherë në personal, jemi në mësim individual. Mandej e kemi
pas më të lehtë qasjen mësimore, sepse në qoftë se një fëmijë nuk të dënë si profesor, unë mendoj që as landën nuk ta dënë. E unë e kam pas fatin gjithherë, sepse këndimi është një diçka që po se dashte, nuk mundesh me interpretu. Na nisem edhe për jetës përditshme, nëse e merr një këngë me këndu, nuk je me disponim të mirë. E unë mundohem gjithherë me pas atë qasjen e mirë me nxënësit e mi. Pra e vrejnë dhe e krijon vetë disponimin e mirë edhe të ta për me pas sukses në këndim. Patjetër, normal. Për këto 22 vite në këtë fushë temi si profesoresh, ka shumë e shumë ndryshime që kanë ndodhur, por nëse kthehemi prapa në kohën kur edhe ju keni qenë nxënëse studente, po besoj që ka edhe më shumë ndryshime nga ajo koha. Apo jo, si kujtoni ju atë periudhë, si ka qenë për juve ndoshta koha e shkollës mesme, pastaj studimeve? Periudha unë kur kam qenë nxënëse në shkollën e mesme, ka qenë një periudhë koha e luftës. Do më thonë, e kemi ndërprej mësimin, kemi vazhdu, po kemi qenë shumë ma shumë të lidhën me profesor tonë, sepse gjithëherë kemi pas atë frikën, apo kemi ku me majtë mësimin, apo nuk e kemi diskutu, do më thonë, punën e mësimit, sepse ajo gjithëherë ka qenë primare. Ndoshta ajo lidhshmëria jonë me profesor tonë na ka bo me qenë na sot këtu ku jemi, sepse na kanë dhënë qasjen e mirë në të kalumën. Edhe ndryshimi me tash me nxënës tonë është shumë i madh. Pse është ndryshim shumë i madh? Sepse do të thonë këto rrjetet sociale kanë ndiku shumë, mandena inteligjenca artificiale, shumë gjëra tjera, do të thonë janë lidh me këtë periudhën e flas për dekadën e fundit, sepse nxënësit që kanë qenë gjenerata e mas luftës kanë qenë afërsi me neve, sepse unë kur kam filluar me punu kam qenë, domethënë, me nxënësit e mi vetëm 6-7 vjet ndërmjet. Kemi qenë në botën e njëjtë, edhe jemi kuptuar shumë më mirë. Tash nuk them që nuk kuptohem mirë me nxënësit e ri, mirë po duhet pak më shumë angazhim në socializimin e jetës. Për mësim nuk dyshohet sepse kanë mundësi shumë më shumë se sa ne që kemi pas në kohën tonë. Është vullneti i njëjtë përveç mundësive? Po. Është vullneti i njëjtë, i kanë mundësitë më të mëdha. Tash vullneti me mundësi kur të lidhen që i kanë mundësinë, domethënë ty t'jep më shumë dëshirë me punu sepse e din që puna jote ekspozohet edhe dikun tjetër përveç Prishtinës ose Kosovës. Ajo të bën muni mirë sepse puna jote vlerësohet në botë, jo vetëm me një vend ku përpara nuk e kemi ditë, domethënë sa vlejmë. Tash po e shohim me sukseset e nxënësve tonë që për një me të na punohet shumë. Edhe unë mendoj që secili profesor që e merr me përgjegjësi punën e mësimdhënies, duhet me qenë i lumtur sepse jemi një nivel me njerëzit që janë shumë përpara me arsim. Një të kohë përveç profesoreshën temi për solo këndim, një të kohë keni luajtur edhe rolin e psikologës në një forma apo tjetër, për shkak që e përmendet që gjithmonë keni qenë dhe jeni në kontakt individual, ta kuptoni botën e secilit prej nxënësve, të dini se çka dëshirojnë, ku ngecin, se janë ndoshta ato sfidat kryesore që ndeshini. Psikologjia në mësimdhënie do të thonë shumë, sepse ne nuk kemi punë vetëm me nxënës, do të thonë që janë një jetën e përditshme, po kemi edhe me nxënës me nevojat veçanta, që unë jam shumë e lumtur që kemi mundësi me qenë gjithmonë me gjithë nxënës barabartë. Faleminderit që ka ardhur kjo kohë me qenë socializuar me nxënës normal, domethënë të drejtimit, solo-këndimit, edhe kur jep hapësinë edhe një fëmijë me nevojat veçanta, domethënë të me qenë shumë psikolog në drejtimin se si me usill, si me shti me dasht atë fush, mandej me dalë me dhonë koncert, me dalë me uni njejt me gjithë fëmijët tjerë, sepse e meritojnë, sepse ata janë shumë më të zhvillum në drejtimin për muzike, kam fjallën. Dhe kjo puna e psikologjisë, unë mendoj që gjithë se cili profesor, para se tjetë profesor, duhet me qenë psikolog. Sepse po se kuptu në botën e fëmijëve e kemi kotë. Përmendet edhe punën edhe me nxënës me
aftësi ndryshe, themi dhe performancat e tyre. Ndoshta edhe një mesazh shumë i mirë për disa prind që ndoshta nuk kanë mujt me vrejt talentin tek fëmijët e tyre, për shkak që mund të me pas një talent më të fshehur dhe pse jo ndoshta të gjejnë diçka një pjesë të mirë dhe ta nxjerrin nga ata. Po, unë kisha apelu të gjithë prind, domethënë që ju ka falë Zoti një fëmijë që janë të bekum dhe na do t'ishim edhe ma të bekum, po të kishim mundësin me i pas ata fëmijë nxënës, edhe me dhonë kënaqësinë me këndu, ose me lujt një instrument, ose me pas qasje me fëmijë, me një punë ku ata kanë dëshirë me undi mirë. Sepse jo gjithherë landë që shkruan ose mësohen për mensh janë interesant për ata fëmijë. Edhe unë mendoj që se cili prind duhet me provu, sepse se cili fëmijë e ka një talent më shefun brenda vetës, qoftë për pikturë, qoftë për këndim, qoftë për diçka lidhje me artin, që i bën me undi mirë. Unë do t'isha shumë falenderuese nëse prind kishin sjell fëmijët me pas mundësin me ardhë me u knaq. Pavarësisht asaj që është mësim i përgjithshëm, sikur krejt lanë tjera, po të paktën ata me uni mirë. Një rrugtim i gjatë, përmendet që një moshë shumë të rejve se keni qenë profesoreshe, atyre nxënësve që kanë qenë shumë pak më të ri në moshë se jo, pra keni filluar karrierën në moshë shumë të hershme dhe çdo në çdo aspekt ka ndryshuar qysh prej atëherë. Mundemi pak me shpallosur së bashku rrugtimin në disa pika kryesore për juve? Po, ajo puna e parë kur kam fillu, do me thonë sa pa ta përfundu studimet në bachelor në Prishtinë, pa ta fillu me master në Shkup në Universitetin Shtetënor, dhe ishim kuadër deficitar, sepse në klasën time kemi qenë gjenerata e parë mas luftës, vetëm 2 këngëtare, unë edhe kolegja ime Adelina Thaqi, dhe ishte kërkesa shumë e madhe që të hapeshin drejtime të këndimit profesional, drejtimit solo këndimit, sepse kishte shumë pak që kishin përfundu para periudhës luftës, dhe ishin shumë pak që kishin mundësi me punu në shumë vende. Dhe drejtoresha e shkollës muzikës Mitrovic, atëherë ishte Liria Halili Koshi, që i jam falenderuese shumë për gjithë jetën. E kam pas njëherë mësuse, pastaj e kam pas drejtoreshë në shkollën ku e ka hap drejtimin, ka qenë hera e parë, do me thonë që është hap drejtimi solo këndimit në shkollën e mesme të muzikës Mitrovic, Devta Tashko. Aty kam qenë për herë të parë, do me thonë mësim dhënëse e gjeneratës parë. Jam shumë e lumtur se prej asaj gjenerate ka ndalë shumë emna, edhe shumë nxënës të mirë që sot i kemi në për venet kyqe, në për drejtimet ndryshme, po në drejtimin tim profesional, prej aty në gjeneratave, do me thonë sot janë yje në për botë ku shkëlqejnë, edhe jam shumë e lumtur. Pastaj kam qenë në filharmoni, prej vitit 2004, atëherë kam qenë studente akoma, sa është hapë, gjithkun kam qenë gjenerata e parë e punës, sepse ashtu e kam pas fatin se kemi qenë gjenerata e parë, masi vetë patëm fillu edhe me studime edhe me punën. Prej filharmonis, edhe aty kam punu 15 vite, pastaj u shpërndam jo mësim dhanje, jo filharmoni është, dasht me bos gjithjen ku me mbet me njënën punë, dhe me thonë me normën e plot, kam zgjith shkollën, sepse kam dasht si drejtim gjithhere. Ato qa e di, me mujt me përcjell të gjeneratat e reja, edhe do të vazhdoj tutje. Pastaj prej Mitrovicës kam bo transfer në Prishtinë edhe kam mejt këto në Prenk Jakub. Përmendëve punën 15 vjeçare në filharmoni, aty keni mujt shumë mirë dështa me po edhe atë pjesën e punës ekipore, energjisë së mirë. Sa ka ndiku kjo pastaj në vazhdimin edhe të karrierës suaj, të marrë parasysh edhe sot keni punë qoftë me instrumentist tjerë, me band, kështu që po besoj që ka ndiku kjo puna ekipore, apo jo? Në fakt, filharmonia ka qenë vendi ku unë e kam ndi vetën mas mirë të botë. Dhe gjithherë e kam pikë pse s'kam vazhdu tutje, por pa tjetër është dasht me bo zgjedhjen mes filharmonisë dhe shkollës. Dhe aty kemi qenë komplet gjenerata e studimeve edhe në filharmoni, si instrumentist, si drejtimi instrumental i joni i solokëngëtarëve, pastaj antarët e korit. Aty jemi ndisi në shtëpinë tonë, sepse kemi interpretu vepra të ndryshme botnore dhe kemi pas mundësin me urit muzikalisht të gjithës bashku në udhëheqjen e profesorëve tonë,
që dhe me thonë janë nivel botnor. Dhe me fillu prej profesorit Rauf Dhomi, profesorit Rafet Rudi, Bakia Shari. Këta I kemi pas personat që na kanë drejtu në kohën kur kemi qenë student tyne. Edhe në atë periudhë, dhe me thonë, përveç që kemi interpretu, po dhe kemi mësu shumë, dhe me thonë, stilet ndryshme të këndimeve, sepse na kemi qenë vetëm një botë fillestare në drejtim pas luftës. E kemi mësu si punohet në ekip, kemi mësu si është kultura interpretuse individuale edhe ajo në grupë. Kështu që ato vite për mu kanë qenë vite mësimi shumë të mira, që sot mundohem me I përcjellë të nxënësit e mi. Po kur ktheheni në fëmijëri, ka qenë solo këndimi diçka që ndoshta e keni pas ëndër, apo ka qenë thjesht diçka ndonjë gjë sa ka ndoshta nga fusha e muzikës së artit në përgjithësi? Fatmirësisht, dhe me thonë, në kohën e paraluftës e kam pas mësusën time, Vlora Barutin, tash e kam kolege në shkollë, pianistën e mirënjohur, që më ka drejtu në drejtimin e duhën, edhe në shkollë fillore, dhe me thonë. Në atë kohë, drejtimin e këndimit më ka thonë profesoresha Lirie, dhe prej fëmijë, dhe me thonë e kam dashur punën e këndimit operistik. Jo që ka studiu dikush në familje, drejtimin operistik këndimit, sepse muzician di kam pas gjithë, edhe nga dajt, edhe nga puna e gjallarve, por drejtimin profesional, dhe me thonë e kom dashur, se di pse, vetë ka linda jo dëshira. Pastaj, kështu, jam zhvillu prej fëmijë, kalova në shkollë të mesme. Kjo ka qenë një rrugtim që unë e kam dashur prej fëmijë, jo rastisht. Në fatë mirësisht, se keni pas fatin dhe mundësin që ende dhe sot që tash edhe ata fëmijë ndoshta që kanë qenë në atë kohë në moshën tuaj, ti mësoni dhe të drejtojnë në rrugën e duhur. Po, dhe jam shumë e lumtur, do të vazhdoj tutje. Po, tashmë veç se jemi si tek fundi I vitit 2025, themi kështu, si e cilësoni, si ka qenë si vit për juve? Po, në qoftë se e marrim këtë anën profesionale, ato që kam pas dëshirë me realizu, I kam realizu, qoftë me punën me koncertet e fëmijëve që I kam planifiku, qoftë me punën time personale. Dhe me thonë, jashtë kësaj fushës, unë e kam edhe, dhe me thonë, punën tjetër që gjithherë e kam bo me shumë përkushtim, kam qenë pjesë e shumë familjeve, dhe me thonë, në për organizimet familjare, që unë jam shumë e lumtur, që më kam përzgjedh për ditë më të mirat tjetës tyre, edhe gjithherë jam mundu mes me shgënjy, edhe do të vazhdoj tutje, por si vit I në tanë si kështët e kam përmbush ashtu si që unë e kam planifiku. Besoj që sezona verore ka qenë shumë e ngjeshur me këtë pjesën e ahengjeve, po pa pushim fare tash po fillojnë këto pjesa e fund vitit, apo jo? Po, kjo puna jona e danë kështu, dhe me thonë e ka me sezona. Puna e sezonës ka qenë shumë e ngarkume, edhe njëherë publikisht du me falenderu gjitha familjet që unë kam qenë pjesë e ditëve më të mira në jetën e tyre. Tash këto festat e nëntorit, festa e vitit ri, e shumë e tjera pastaj që vinë, është kogja e ngarkume, po nuk po ankohë, është kohë e mirë, periudhë e mirë. I falenderuat edhe jo publikisht gjitha ato familje që ju kanë ftu, që t'jeni pjesë në ditët e tyre, temi më me gzim, më të lumtura. Kështu që po besoj që pjesa e muzikës mbetet një ndër elementet kryesore të një ahengu dhe për juve ndoshta përgjithësia më e madhe. Po, është përgjithësi shumë e madhe, kur unë gjithherë, do me thonë, në për ahengjen qofse edhe një pikë zaj kom pas, jam mundu gjithherë me dhonë maksimumin, sepse prej gjitha atyre këngëtarëve të ka përzgjedh ty si një koqire e asaj mramje. Gjithherë do të mundohem në atë formë, dhe me thonë, me qenë live, sepse ahengjet nuk e dojnë playback-un, edhe I kisha apelu gjithë të rritë, që e marrin këtë drejtim me u bo pjesë e familjeve të ndryshme, me preferu me këndu live. Jo me dalë me playback, sepse nuk mund është sot as kujt me afy inteligencën, në qoftë se veç provon. Po, temi një gjë që ndoshta gjithë
e dim është që profesoresha asnjëherë nuk del nga stili i saj dhe nga imazhi i saj sa i përket repertuarit, jep shumë rëndësi muzikës shqiptare, përgjithësi muzikës shqipe, apo jo? Po e kemi muzikën më të bukur në botë, edhe është gjëna, domethënë, me bastardu deri në atë nivel që me dalë prej asaj që është e jona. Gjithherë jam mundu me sjell këngët e vjetra me i përpunu, mos me i lanë me u shu, do të vazhdoj edhe në të ardhmen. I pëlqyn dikuj apo nuk i pëlqyn, thjesht unë nisem gjithherë prej asaj që qysh ne kanë lënë brezat e vjetër neve, mja lënë edhe na dikuj në të ardhmen. Mundohem gjithherë me i sjell në atë formë që mos me i deformu. Këndimin gjithherë mundohem me bo në original qysh kanë qenë. Orkestrimet ndoshta pak mundohem me i bo ma moderne, por gjithherë duke punu me profesionist të asaj fushë. Të njëjtën kohë, familja, pastaj edhe angazhimet tjera ditore, edhe ahengjet e ndryshme familjare. Sa është e vështirë ndoshta balancimi, sidomos në sezona si ato verore apo të festave, balancimi mes familjes edhe obligimeve të përditshme? Gjithherë, domethënë, është dikush afër teje që ndihmon në këtë drejtim. E unë gjithherë familjen e kam pas afër, po besoj që edhe gjithë të tjerët e kanë fatin e njëjtë, sepse ti je shnon edhe në të njëjtën kohë me pas punën e një këngëtari që je gjithherë në rrugë, është kogja vështirë për me eduku një fëmijë në një frymë normale. Unë kam pas fatin, domethënë që kur ka lind djali e kam pas edhe vjerën gjallë, edhe nanën. Këto dyja që janë heroina për mu, edhe njëjtën kohë e kam pas bashkëshortin Krat Djathtë që gjithherë domethënë ka qenë pra meje si për punën e rritjes të fëmisë, për punën e vet, punën time, jemi mundu me i balancu, edhe gjithherë mundohem stresin tim me majt veç për veti, po në njëjtën anë me qenë edhe nanë e mirë, edhe mësuese e mirë, edhe në punën time ku unë e bëj me u mundu me dhonë maksimumin. Është kogja sfidë. Me i balancu gjitha atë njëtën kohë. Keni mujtë me vrejt këtë pjesën e talentit apo dashurim për muzikën të djalit tash? Po, pa tjetër, edhe pse me të tregu drejt, unë nuk kam qenë shumë. Imponuse? Jo imponuse heq, po nuk kam qenë edhe shumë me dashuri mja përqu, dhe me thonë, anën e muzikës të e ditë se qëfar sfida presin. Ka profesione tjera që, dhe me thonë, janë ma afer me jetën normale. Po nuk kam ujtë me ndalë. Djali, dhe me thonë, tash e ka marat dashurin për pianon edhe është vazhdu në studime, klasa e 4 e shkollës fillore, po besoj që ta ketë vetëm hobi, jo profesion. Zakonisht i shohim shumë shpesh që ata prindër që janë një profesion, pak a shumë e ka një imponim edhe për fëmijët e tyre ndoshta që me vazhdu të njëjtin. Kur kanë talent është në rregull, po kur nuk kanë talent është shumë gjëna sepse i maltreton. Dhe me thonë qofse unë si prind ja imponoj fëmijët tim me pas profesionin tim, e ai nuk e donë, është një diçka që unë nuk ja kisha preferu as një prindi me ato që ju kanë mungu prindve në fëminin e tyne me u mundu fëmijët e tyne me zërë me i drejtu. Po në qofse ka talentin, edhe pa qenë heq muzicient, unë e kam fëmijë, dhe me thonë që studion muzikën edhe është super talent, po as njoni prej prindve nuk është muzicient. Kështu që ajo është vetëm dhunti e Zotit, qyshja ka falë Zotit, mos m'ju imponu. Po, kur jemi tek fëmijët, ndoshta jo gjithë e kanë atë talentin edhe për të marrë profesionalisht dhe në vitet tjera me muzikën përgjithësi, po sa është me rëndësi ndoshta që një fëmijë të merret me një aktivitet, çfarë të qoftë, një fushë, qoftë instrument, art, diçka që ndoshta e nxjerr atë pjesën e tij të bukur. Secili fëmijë që merret me një art ose me një sport, unë mendoj që e ka mënyrën e të menduarit ndryshe. Sepse mësuesja ime gjithherë kishte një fjalë të urtë, thoshte kush këndon keq nuk mendon. Edhe fëmijët në drejtim, domethënë nëse merren me një lloj të artit, gjithherë domethënë e kanë mënyrën e të shprehurit ndryshe, sepse arti i mëson me qenë ndryshe. Sa merret me telefon, ose rrin gjithë ditën me ato TikToka, me ato që tashmë veç janë në trend, më mirë është me u marrë me
me një lloj të artit, pavarësisht çfarë është ai, sepse fëmijët i bën më ndryshe me undi. Kur i përmendët rrjetet sociale, ndoshta në kohën kur vetë keni filluar ju në këtë profesion, s'kan ekzistu fare kjo pjesë. Kështu që në atë kohë sa ka qenë i vështirë promovimi, kontakti me njerëz, me kriju një kontakt çfarë do qoftë në aspektin profesional? Po. Atëherë ka qenë shumë problem. Duke filloj prej programit që kemi pas një shkollë. Sot në rrjete sociale, në Google, në krejt platformat, ki mundësi me gjetë edhe material për studime. Do me thonë, na gjithë herë është dasht me indjerë me vesh. Unë e kam pas koncertin kur profesori indjerë tash Bariqela në pa cilë CD-në edhe pa thonë, unë i me indjerë me vesh notat që kemi pas koncertin Alamet koncerti, jo koncert i thjesht, veç sa me thonë, është dasht edhe instrumentist, edhe nëjë këngëtart, edhe korin, me indjerë vetëm me nota, me dëgjim. Sot i printon në platformë, prej së cilës platformë mundesh me indjerë notat e gatshme dhe dhe me thonë qasja në material e para. Pastaj qasja e promovimeve, për para e ke pas andër me dal me një televizion me promovu punën tane, sot nuk duhet, absolut nuk ka nevoj me dal askon, sepse e ki faqen tane dhe gjithë shka që ka ti punon i plason në rrjetet tuja sociale dhe kujt i intereson për ty, gjenë kuj si intereson, dhe me thonë nuk është fështirë sot me ardheri të plasimi asaj që ati ki talent. Do shta gjithë shka ka qenë ma fështirë. Po njëjtën kohë mendoj se ka qenë ma me shumë qef. Sepse ti ke pas dëshirë me promovu një kongë, një klip, Sot edhe klipet kanë fillu me u bo me AI, kështu që gjithë shka po vjen artificial. Kur kanë fillu edhe këngët me u bo me një diçka që ti nuk e njef kush është këngëtare, i këndon ma mirë se dikush që këndon live. Kështu që po shpresoj për një kohë shumë të shkurt, mos me qenë ajo shpirtnorja primare, po vizuele. Po shpresoj që mundohemi me mbajt shpirtnorën ma shumë në trend. Ndikimi i teknologjisë patjetër që ka prekur shumë fusha sot. Një ndërto edhe fusha e muzikës në përgjithësi, se këtë edhe jo që qoftë videoklipet, qoftë këngët po realizohen. Si mendoni që mundet me ndiku në aspektin negativ? Krejt kjo. E para e asaj është se ndryshe e ndjen ti një kongë kur dikush e këndon live. Ndryshe e një kongë që është punu nga inteligencë artificiale, edhe që ai personazh ose ai këngëtar nuk ekziston. Unë mendoj që ka me ndiku negativ, sepse brezat që po rritën nuk kanë me pas ndjeshmërinë e asaj ndjenjës kur ti shkon edhe ndëgjon një koncert me një person në skenë që është live prikët, dhe me thonë është njeri tamam. Unë mendoj që të ardhmen robotika, nëse vjen dhejtë ajo, kjo puna e muzikës, sidomos po flasë për fushën time, ka me qënë kogja sfidë për gjeneratat e reja. Patjetër që një aspekt që gjithmonë i keni vënë shumë rëndësi është këndimi live. Kështu që edhe është diçka që ju lënë ndoshta ndonjëherë përshtypje shumë të keqe kur dëgjoni dikë që nuk këndon live. Çka mendoni që ndoshta po çalojmë në këtë pjesë? Po e mira e platformave ka qenë sa e mirë, aq edhe e keqe. Pse? Sepse, do me thonë, ju ka dhënë hapësinë jo profesionistëve të kësaj fushë me u marrë me një diçka që, do me thonë, nuk ka qenë rruga e denjë. Gjithkush i ka ata që e ndëgjojnë, që e pëlqejnë, sepse është e pamundën në gjithë shqiptarët me qenë e dashur ose i dashur si këngëtar, po jo me u dasht edhe me u promovu, do me thonë, antivlera. Në këtë rast, do me thonë, ka shumë këngëtar të mirë që nuk ju japët hapsin me qenë aty ku duhet, po japët hapsin në dikuj që vetëm duket bukur, ose ka një veshje provokative dhe del me atë veshje provokative e gënjen synin, e dikuj që duhet me ndëgju me vesh.
Tash kjo është e mira edhe e keqja e këtyre rrjeteve sociale, mirë po. Unë mendoj që secili e gjen nivelin e vet dhe secili që e don atë nivel vazhdon me dashur aty ku e ndin veten mirë. Patjetër, folëm edhe për rëndësinë e bashkëpunimit dhe punës në grup. Po e shohim këto një fotografi. Kjo është një fotografi shumë e mirë për mua. Andi është një ish nxënësi imi ku kemi provu me punu diçka bashkë folklor. Unë e folklorin jam rrit, dajti kam gjithë me që kanë këndu folklorin, po unë gjithëherë kam pas frikën që nuk mundem ja dhon hakun asaj pjese. Shokët e mi Dritoni dhe Meti më kanë boftes ka 3 vite me radhë që kemi realizu disa këngë patriotike bashkë, ku është një vlerë shumë e madhe për neve, sepse në qoftë se folklori jonë degradon, atëherë këngë tjera veç nuk kanë vlerë. Kisha pas qef mi falenderu publikisht që më kanë dhënë mundësin me qenë pjesë e programe profesional, kur flasë në drejtimin e folklorit, sepse nuk kam provu me dikën tjetër me këndu folklor, sepse jam frigu gjithëherë, thash, që nuk është originalja. Këtë vetë i kemi banja 2-3 këngë, që shpresoj që publiku me i pëlqy, e aq ma shumë që kemi pas mundësi me këndu bashkë me Andin. Shumë kënaqësi, po besoj që tash edhe për festa do të kemi aktive, apo jo? Po, të presim. patjetër, po. Jam mundu, dhe me thonë, mos me ikë lindës si lindë, me sjell risi të këngëve të vjetra, në frymën e folklorit, në frymën e muzikës tonë popullore që e kemi atë mirë në botë tash. Nderuar, ishte shumë kënaqësi që të kishim sot në studion e fundjavës. Faleminderit shumë për kohën dhe për gjithçka, për kontributin ndoshta deri sot edhe për vitet e ardhshme, por shpresojmë që së shpejti do e shënojmë këtu një përvjetor të karrierës së Linda Agaj. Faleminderit shumë për mundësinë, faleminderit shumë për hapësirën e një emisioni familjar që kam pas mundësi me i shpalos ato që unë kam pas dëshirë. Ishte shumë kënaqësi.